si mund gjejmë një zgjidhje? Ku kemi dytë plagosur rënd? Kjo histori, si pas me, zgjidhet me të ulmi, jam i gatshëm, bëj ftes të përballemi me ta, me diskutime, me gjithçka. Me gjuhë mirëkuptimi, apo jo? Me gjuhë mirëkuptimi, të ulmi, të diskutojmë. Nëse unë dalë fajtor, i kërkoj falje publike edhe shof pandemia. Gurore, shkoj më atje, gurore, letë mbyllet. Po se mbyllin shtetit e mbyllun. Sepse nuk jemi që të pasurohemi neve edhe fshatit të shumim shpijat. Ja, shpija është e shejt. Nëse shëm shpinë e dikuit, dhe të shëm edhe jodhja nesër. Nuk jam prate, kur. Nuk jam prate. Nuk ndodh, me mu nuk ndodh.